Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e re ku jemi duke luajtur një lojë simulator që ka të bëjë me burg. Këtë duhet ta vendosim këtu, kështu që e vendosëm dhe ju në fillim të videos mos harroni të bëni like dhe subscribe. Ta marrim dhe këtë pakon tjetër që ta vejmë këtu te ky dysheku. Këtë ta heqim tani neve. Me këtë pjatën do të gërmojmë. Po, me këtë pjatën do të gërmokemi. Hajde, hajde, shpejt, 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 shpejt. Okej, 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 okej. Nice. Gjetëm dhe një kub. Rubkin. Hajde të gërmojmë sa më shumë gjetëm dhe një gjë tjetër. Që këto neve i shesim për letra, më duket dhe me letra mund blejmë disa gjëra këtu. Gjetëm një lopatë të re! Nice. Tani ça do të bëjmë këtu? T'i lejmë këto gjërat. Tani ta çojmë këtë këtu të vejmë tapetin. Hej, rëra. Duhet ta hedhim dhe pak hidhe. Okej. Tani ta vejmë këtë aty ku duhet. Ok, e vendosëm. Dhe tani të thirrim rojen. Roja po vjen dhe... What, that's the writing. Për kaq. Ok, morëm 36 nga këto. Të shkojmë këtu njëherë. 5 mund blejmë këtë. Ok, e blem. Tigan, ç'e dum tiganin e? Jo, s'kemi ç'e dum tiganin. Po ky, disa këpucë. As këpucët nuk e duam. Këto për të bërë stërvitje, hajde po e marrim. Nuk e di se për ça do të na duhet stërvitja në burg, por rëndësi ka ideja. Okej. U futëm neve këtu. Kështu që ta marrim këtë, të heqim këtë dhe të gërmojmë prap për të gjetur ndonjë gjë. Okej. I duhet të heqim këtë, duhet të heqim këtë. Hidhe. Prap. Hidhe. Vi tapetin. Okej. Ta vejmë këtë këtu. Vetëm një këpucë kemi gjetur. Tani erdhi ky roja që të na mbylli derën. Në qoftë se doni sa më shumë loja simulator, vetëm komentoni. Ta marrim prap këtë dhe të gërmojmë, të gërmojmë. Hajde të gërmojmë sa më shumë. Gjetëm këtë. Gjetëm dhe këtë. Hajde gërmo. Okej. Një rubin gjetëm. Okej. Po, po i blejmë këto fuqitë me lek. Kështu që gjetëm dhe një busull. A inventori qenka full. I lam këto këtu, tani mund të t'i marrim prap. Okej, hajde të gërmojmë. Rëndësi ka që mos na kapi roja duke gërmuar. Pip wrench. Po këtej ka ndonjë gjë? Po paska dhe këtu, wrench. Dhe një gjë ta gjejmë e kemi mirë. Ja, rubin gjetëm. Tani këto t'i hedhim këtej nga dritarja neve. Okej. Ta vejmë këtë këtu. Dhe gjithë gjërat që morëm t'i vejmë këtu. Dhe erdhi ky guardiani dhe t'i shesim gjithë këto gjërat, t'i kërkojmë 78. Ok, i morëm. Ik tashti. Ky po na jep këto për të ngrënë. I morëm një tigan. Ok, po e marrim, më duket se është për të gërmu. Ça është duke bërë ajo? Po këtu, po këtu inventorin që ta kemë të madhe. Këpucë, jo. Po e bëjmë këtë që të vi ky dhe të na mbylli derën. Hi, më pa! Mos, më pa! Hammer! U, sa më ka ra. Thruni is not closed. Mu desh që ta ndaloja videon deri këtu ku arritëm. Dhe ja, tani ta heqim neve këtë. Ta marrim këtë që gërmon më shumë. Po, gërmon më shumë kjo. Ta marrim hammer. Okej, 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 okej. Dhe një tjetër gjetëm. Dhe të gërmojmë shumë. Një këpuc. Tjetër, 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 ça do të na dali. Duke gërmuar këtu, më duket neve mund të arratisemi nga burgu, besoj. Dhe një gjë tjetër. Brisk. Ha, ha, ha. T'i vejmë këto gjërat që morëm këtu. Tani besoj mund ta marrim këtë. Jo, na duhet energji. Mos nuk kemi energji. Hiqe, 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 hiqe. Hiqe, o bro, hiqe. Ta hedhim. Tani mund ta hedhim dhe këtu. Ta vejmë këtë. Nuk e di ku i kam ato ushqimet që bleva. Ku janë? Ushqimet që bleva. Nuk e di ku janë. Unë i bleva ushqimet atit. Dhe s'e di ku janë tani. Mirë pra, po i shesim këto. Shiti mër. Wow. Me një, ik tash, ik. Ik. Po këto që ja bleva, ku më shkon? Një që të gërmosh më shpejt. Kjo se qa po bën se di. S'ka gjë për të ngrënë, o shok. Nuk ka asgjë. Si e paska kjo venin. 80 kjo. Po e marrim. Mere, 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 se erdhi, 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 erdhi. Ok, shpëtuam. Edhe pak... Oh, jemi full. Nice, jemi full. Ta marrim këtë dhe të gërmojmë. Të gërmojmë. Hajde, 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 hajde. Nice. Ka janë të shku këto? Duhet që ta vejmë këtë, ta heqim këtë, ta hedhim. O, si kam shpëtu. Kam shpëtu mirë fare. I, më kapi me këtë. Mos, o bro, mos, qa bona prap. Tani jemi duke nisur nga fillimi më duket. Dhe duhet takohemi me këtë si që na tha aty. Me bossin. Okej. Bëjmë stërvitje këtu. Prit. Ja. Besoj se kështu duhet. Bëj prap. Okej, bro. Okej. Shi shi sa shpejt që e bëj. Okej, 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 hajde, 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 mu lodhën gishtat. Okej, nice. Nice, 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 nice. You have hunting energy. Kazino. Ta bëjmë me 5 euro. Hajde që të na bie? Ja. Pse mër, pse mër, mër, pse? Ndoshta duhet që të shkojmë te kjo. Jo. Kemi 53 si këto. U, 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 u. Kjo nuk hapet. A bosi don ka këtë çekiçin. Po neve s'kemi energji me marrë këtë. Ndoshta don atë çekiçin që kam unë këtu. Që sapo e gjeta, ja. Këtë. You need more items. Këto s'mund t'i marr unë. What? Nuk kam asgjë për të ngrënë o shok. Jo, jo, duhet ta vejmë këtë. Tani mbaroi kjo dhe janë duke ardhur këto talentat. Mbylle këtë e tire. Ik vrap. Ta marrim këtë, hiqe këtë. Ta heqim, ta heqim. S'kam energji mos. Kështu që duhet ta vejmë këtë. Hidhe. Edhe këtu mund ta hedhim. Shikojni? Jo, s'u hidhka. Ta vejmë këtë. Dhe ta thirrim që të vi ky bosit na hapi derën dhe t'i marri këto. Oh, mirë, mirë, Meri, vetëm ik. Ikre. T'i marrim këto për të ngrënë, ok, i morëm. Full energji. Me 80 kjo. Tjetër që ka këtu. Me 100 kjo. Me 50 çanta që të mbash më shumë. Ok, po e marrim. Dhe tani të shkojmë këtu. Dhe thirrim këtë që të na mbylli derën. Për të provoj një herë dalun. Apo jo. Ikre ku çaneti. Ta marrim këtë. Hajde mere, mere, mere. Tani të gërmojmë. Nuk duhet që të na shofi prap. Hajde. Këpuc. Hajde të gërmojmë sa më shumë. Kur t'jetë 20 sekonda, atëherë do naloj. Një çekiç. A, këtë çekiçin duhet që t'ja çojmë këtij të bosit. Okej. Një makçak. Një wrench. Okej. Don edhe një minut. Unë ndërkohë low energy. Nice, nice. Ta vejmë këtë tapetin pra. Këtë ta marrim ta hedhim këtu edhe këtë ta hedhim këtu. Dhe këtë ta vejmë këtu pastaj. Nice. Këtë çekiçin s'pe jap fare atit. Hajde të vi ky tani. Hajde këtu re. Për dy po e lim. Ik tashi. Ik, ku çani? Ta marrim këtë për të ngrënë. Nice. Kjo bën 80. Po këtu mund dalim? Jo. Tani po e thirrim këtë që të vit na e mbylli derën. Mbyllere. Ik. Ta heqim këtë, tani të gërmojmë. Të gërmojmë sa më shumë! Hajde boc, gjetëm disa këpuc. Okej, kjo është një çekiç. Që t'ja japim atit wrench. Okej, sa shpejt po mbaro energjia. Hajde, gërmo. Okej, hajde. Këtë gjetëm po Rubik. Nice. Dhe një gjë tjetër e gjetëm. Okej. Dhe na mbaroi energjia siç e shikoni. Tani ta vejmë këtë, ta çojmë këtë gjën këtu, tani këtë plurin ta hedhim nga dritarja. Merë. Puf. Nice. Tani, me sa po shof, erdhi nata. Kështu që ky do ta hapi këtë. Dhe unë duhet t'i vej gjithë gjërat që mora këtu dhe t'ja shes këtit. Merri. Merri vetëm ik. Kjo është për të ngrënë më duket? Po, për energji është. Me 82 më duhen. Po këte ça kishte? Y, do arrestohem. Ik, ik, ik. Jo, jo, vje, vje. Vje se ngatrova. Mirë, mirë, mirë jemi. O, si kam shpëtu. Shpëtova mirë fare. Për një fije shpëtova. Mbylle tani. Ik mër? Okej. Jemi okej. Hajde të gërmojmë. Për bosin e kemi këtë çekiçin. Tjetër çekiç. Tani ta vejmë këtë. Këto t'i hedhim dhe më duket po na e hapi ky derën neve mund të shkojmë që t'ja japim bosit këto. Oh, më kapi me këtë në dorë ça budallai që jam. Si ka mundësi? Më kapi me atë në dorë. Mos. Hajde mër këtu polic. Ku qeni? Hajde mbylle, hajde. Merri këto. Merri herën tjetër kur të vish, kupton. Po pse duhet që të më shofësh o shpifsir? Pse duhet që të më shifshe? Ha mër policin e nonës. Duhet që të gërmoj prap tani. S'ka më energji. Mbylle këtë. Tani t'i hedhim këto këtu. Prap këtu. T'i vejmë këto që morëm. Të vi ky. Po, harrova ta fus atë në vendin e vet, mër bro. Pse? Duhet që të harroj. Ue ta marr prap pak dhe të gërmoj këtu për t'i bërë të 10. Edhe i gjë doli shyqyr. Tani ta vejmë këtë një herë ne. Dhe këtë ta hedhim. Prap. E hodhëm, tani të vejmë këtë dhe ta thirrim policin. T'i vejmë dhe këto këtu. Merri këto taksirat. Ke 5, ik tashi, ik. Sleep, po, fix. Tani duhet me flet. Ok, po flejmë. Fli gjumë. Gojit. Ushqimi. Po ku ta mbush full ky? Hajde këtu me hap derën, hajde. Hap derën edhe ik. Ky paska patatina. Prap edhe dy na duhen. Fix, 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 fix. Ok, ta thirrim këtë që të vidhet në mbylli derën. Ik tashi. Ik zhduku. Tha se më kapi matë të heq këtë. Ok, hajde të gërmojmë. Shpejt e shpejt. Këpuc. Hajde. Robkin. Nice. Mos harroni të bëni like dhe subscribe. Se shi, qa po luajmë lojra simulator. Mos harro, mos kujtoni se do t'i harrojmë lojrat e tjera, po që mos ta bëjmë bajat audiencës. Në këtë mes po futen dhe lojrat simulator. Po i pëlqyet vetëm komentoni, luaj lojrat simulator dhe unë do t'i luaj direkt. Është easy. Easy për mu. Mere këtë. Ok, morëm. Ta vejmë këtë. Ta hedhim. Hidhe. Ok, e hodhëm, tani ta vejmë këtë këtu. T'i vejmë gjërat që morëm këtu. Dhe ta thirrim këtë mikun. Hajde ore. Ec vrap se ta preva kokën. Merri këto. 32, 32 merri, vetëm ik. Ik tashi se kam punë. Ta marrim këtë për energji. Dhe t'ja blejmë këtij këtë. Ishalla është e mirë të themi. Po e thirrim që të na e mbylli derën. Hajde re. Hajde pak shpejt. Po, po. Ik tashi. Ta heqim këtë. Ta marrim këtë tjetrën. Oke, e mirë qeka. Nuk është e keqe. Nuk është e keqe, jo, nuk është e keqe, hajde. Sa shumë po gërmoka. Edhe energji nuk po ta humb ka gjithë. Dhe super. Me që s'po ta humb energjin. Shumë. Çekiç. Çekiçi aty. Këpuc. Oke. Rubkin. Rubik si e ka ky. Oke, po fillon që të na humbi energjia, po. Energjia nuk na ndal. Oke, ta marrim dhe këto të fundit. Oke, ta vejmë këtë. Ta hedhim këtë plurin. Oke. Dhe hodhëm. Tani, ta fshijmë këtë këtu. T'i vejmë gjërat që morëm. Dhe t'i bim ziles. Hajde këtu re. Se ta preva kokën kështu, puf. Merr aq, 33, 33, ik tashi. Po, t'i marrim këto për energji. E morëm me 200 bënka kjo e madhja. Buk, s'ka që na duhet sepse e kemi full. Arrest, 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 ik, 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 ik. Tani ta thirrim këtë që të vi. Hajde mbydhe. Po. Tha the distance is too far nga që isha shumë afër atij dhe mund të më arrestonte. Legeni. Hajde të gërmojmë neve. Rubik gjetëm. The distance is too far. Duhet që të afrohemi për ta marrë. Hajde të gërmojmë. Gërmo, gërmo, gërmo. Gërmo. Bob gërmuesi. Gjejmë ndonjë pistolet që të arratisemi nga burgu me vrasje. Tu vra tjerët. Ua që ndodhi? Që është kjo? Jo, si ishte gjë. What? Thik. Razor. What? E kemi full këtë, si që pat, kështu që ta vejmë këtë. What? Ngeca këtu më duket. Ok, tani jemi mirë. Tani ta heqim këtë. Edhe një herë. 10 nga 10 e kemi mush çantën këtë ta vejmë këtu. Dhe t'i hedhim gjithë këto gjërat. Tani ta thirrim këtë bosin neve. Ok, erdhi ky për 40 na i merr ka gjitha. Nice. S'është keq. Iku ai. Me 93 po blejmë këtë që ta mbushi full energjin. Që të marrim ndonjë gjë tjetër. Opa, opa, ik, ik, ik. Ose prit. Këpuc, me 100, si kam 100. Okej. Tani ta thirrim këtë që të vi. Hajde. Edhe 20 sekonda do të shkojmë që të hajmë buk. Opa, jo, jo, më kapi, më kapi, më kapi, ik, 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 ik. Mos më thu se shpëtova. Kam shpëtuar. Ok, ti dhash. Tani doke dhe këpucë, ti ta gjej dhe unë këpucën ty pa merak. Të bëj mundje dore me këtë se fiksim është. Për 50 e bëjmë. Ok. Hajde, s'ke shanse ti të mundësh mu, po. Hajde, ma. Hajde. S'ke shanse me mund, re. O, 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 migo, o, migo, o, migo, o, migo. O, mig. O, mig, s'ke shanse me mund ti mure. S'ke shanse, mër. S'ke shans! Super Saiyan! Shanse nuk ke. Prit, okej, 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 hajde gjuj, gjuj, gjuj. Gjuj! Okej, okej, hajde, hajde, hajde. Jo, më mundi. Okej. Hajde, nice. Prap! Okej. Prap. Hajde, prap. Duhet që të kapim këtë. E kapa, nice. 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 Hajde, prap, nice. Nice. Ta disha unë që ishte kaq e thjeshtë, ja kisha marrë me kokë tit, mër. Hajde, me këtë ta provojmë një kështu flip card. Ta bëjmë për... Jo, s'kam më lek unë. Vetëm një kam. Bet one. Që më bë tash unë këtu? Minus një. Për një, s'jam keq. 112 i kam bërë. Nice. Ta provojmë njëherë fatin këtu. Me një po e provojmë. Hajde. Jo. Ta gjej këpucën unë ty pa merak. Ta bëjmë dhe një mundje dore si thoni. Me... S'kam lek. Është puna. Me dy po e bëjmë një kështu. Kot. Bu pa një do. Po ik mër se të munda direkt. Hajde t'ikim tashi neve. Jemi bët pasur, o. Këtë të dajmë kur mos kemi energji, po hajtë, që të bëjmë. Më duket se do më arrestote, po shpëtova. Buri, i kani. Hiqe këtë. Sa është bërë gropa këtu, re. Sa e madhe. Arritëm në fund. Besoj. Besoj se arritëm në fund, ashtu po më duket. Sigur arritëm tek fundi. Razor. Hajde. Që është kjo? Zipo. Nice. Çekiç. Ta gjejmë një këpuc për atë bosin. Duhet ta gjejmë dhe një këpuc sepse do të na duhet. Rubik. Hajde një këpuc ta gjejmë. Më duket se duhet që ta marrim këtë ta heqim. Hiqe. Hiqe edhe këtë. Duket duhet ta heqim këtë. A, jo, jo. Kur dali ajo që me heq me këtë litarin, tash e kuptova unë. Tani t'i vejmë gjërat këtu që kemi për të marrë dhe ta thirrim këtë bosin që të vi shpejt e shpejt. O polic, kene halti? S'ta plasa ngusht surratit. Okej, nice. Ik tani. Ta marrim një për energji. Për këtë s'kemi me marrë 5 max energy. Këtë s'po e marrim, po e marrim këtë, hajde. Sille. Sille. Ik, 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 ik. Ta thirrim këtë që të vi tani dhe të na e mbylli derën shpejt e shpejt. Ik tani. Ik. Ku çani? Ku çani mër legen? Okej. Të gërmojmë. Ç'është kjo shower lesh? Çfarë është kjo? Pipe wrench. Kompas. Ça duhet kompas? Ta do bëjmë detyrat e matematikës? Ha mere. Hajde mër burrë gërmo. Gërmo shumë. Ç'është kjo? Skillet. Skillet. Dhe e gjetëm këpucën e atij. Okej, e gjetëm këpucën që ishte e atij të bosit që do të na jepte disa lek, ai po t'ja japim neve atë dhe pastaj mundemi që të bëjmë mundje dore dhe të fitojmë sa më shumë nga këto mini leshat. Vije, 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 vije. Hajde, hidhe këtu. Edhe këtë. Shpejt se është duke ardhë. Hidhe. Hidhe. Ta vim këtë tani. Në vendin e saj. Dhe t'i vim gjërat që morëm këtu. Shpejt e shpejt. Dhe tani po e thirrim këtë. Hajde mër. Hajde mër boss. Merri këto gjëra tani. Merri taksirat e ke. Okej, për 36 po e shesim. Ik tani zhduku. Okej. Të marrim ushqim. Hajde merë. Okej, e morëm ushqimin dhe do t'i ruajmë t'i bëjmë 200 sepse do të na duhen. Tani po e thirrim që të vi këtë dhe të na mbylli derën. Mirë, mirë, mos u merr me llafe, ik tani. Hiqe. Tani të fillojmë krimin. Po ky litari për ça do të na duhet? What? A që të ngjitemi lart. Harrova të marr atë. Ik, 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 ik. Merë. Okej, duhet gërmojmë. Okej. E morëm dhe këtë. Një këpucë tjetër. Okej. Gjetëm dhe një tjetër kompas. Skillet. Çfarë janë këto? Një këpucë tjetër për atë. Dhe e bëjmë bosin me tre këpucë. Një makçak. Merë. Nuk na lën ky litari. Na mbaroi energjia tani. Jo, jo, ik, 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 ngjitu, ngjitu, ngjitu. Mbuloje këtë. Hiq këtë. Hidhe. Hiqe. Hidhe. Nice. Merë. Hidhe aty. Ta vjem këtë këtu. Ok, shpëtuam. Nice, nice, nice. Tani ta thirrim këtë në. Hajde ke xhaxhi. Po. Bravo. Po i shesim. Na u bë 100. Me 5 do të blejmë si këto për të ngrënë dhe pastaj të shkojmë këtu dhe ta thirrim këtë. Hajde këtu. Hajde i herë, hajde. Okej. Harrova të marr atë. Okej, morëm. Hajde gërmo. Jemi shumë thellë. Një çakmak tjetër. Unë du që të shkojmë sa më poshtë që të arratisemi, po. Kjo loja ka të bëj për me u arratis nga burgu. Kjo e gjetëm dhe një si kjo. Ceramic cup. Hajde. Dhe disa pinca. Tani të hapim këtë gropën këtu. Ta marrim dhe këtë keramikën. Dhe një keramik tjetër. Një këpuc. Tani të shkojmë sipër. Ta vendosim këtë. Ta marrim këtë plurin ta hedhim atje. Hajde, hidhe, hidhe, hidhe. Okej. Nice, bro. E vum këtë. Tani t'i vejmë gjithë gjërat këtu. Okej, tani po e thirrim neve këtë. Can't call us day. A, duhet që të flejmë. Jo, jo. Duhet që të flejmë. Tani e kuptova unë. Bëjmë një pushim të vogël. Ky na pas ka sjell ushqimin që është këput. Po, rëndësi ka ideja. Ta thirrim neve këtë dhe t'ja japim këto gjërat. Ç'kemi? Mirë, 39. Dhe baj. Kemi 137. Dhe me kaq duhet ta përfundoj këtë video. Më thoni në komente ta vazhdoj apo jo. Bëni shumë like në këtë video dhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni prap like dhe subscribe dhe shihemi videon e radhës. Bye bye.